Për fat të keq, që na duhet të qenë fillim programit, ta nisim me një lajm jo shumë të këndshëm, madje për ne të dy të paktën që e kemi njohur nga afër, shumë të trishtueshëm, bëhet fjalë për aktorin e jashtëzakonshëm, aktorin e madh Mirush Kabashi, i cili sot ka ndruar jetë pas mesnatës. Ishte vetëm 75 vjeç dhe është një nga personalitetet më të mëdha të skenës dhe ekranit shqiptar, me mbi 20 filma dhe 100 role në teatr. Mirushi ka lindë në Shkodër, në fakt, në vitin 48, por nuk ishte Shkodran, siç nuk ishte edhe Dursak. Origjina ishte Gjakovar. Nga Gjakova, prej tatit, dhe me 17 prilë shkoi në Durrës dhe kështu ai është rritur në Durrës. Në vitin 1970, ai u diplomua si aktor në Institutin e Lartë Arteve në Tiranë dhe filloi punë në Teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, ku ka qenë atje deri në vitin 94, pastaj ka qenë drejtori i teatrit, më pas ka punuar Radio Televizion Shqiptar, departamentin e programeve artistike si ideator dhe prezantues, kurse në 2002-shin e mbyllim pastaj në teatrin kombëtar derisa ka dalë në pension, domethënë. Që një nga personazhet më popullore në Shqipëri, nga njerëzit më të gatshëm me role fantastike, një nga ata njerëzit që kanë mbetur jo në një ose në dy role, por në një galeri të tërë. Mjeshtri i karaktereve. Pa. Mjeshtri i karaktereve dhe me një shtrirje me një diapazon. Për shembull, në 90-të kujtohet Nikollaqi nga më tragjiku te më komiku. Po, po, Nikollaqi në operet. Nikollaqi ka qenë rolet e para. Po, pra, vitin 1980. Shazivari në koncert. Koncert në vitin 1936. 36. Role që edhe me moshën nuk korespondonin, ishte jaft që të rritej 20 apo të zvogloje 10 vjet. Apo në komedi si Zëvendësi i Grave, domethënë, ka pas një rol që luante rolin e një eremiti, qofse të kujtohet. Po, tek filmi një film me ishull, nuk e di më qarë për një që da e tjil, me piktorin, me ndryshim gjepën. Me ndryshim gjepën. Nuk më vjen titulli. Domethënë, janë një galeri e tërë personazhesh që me siguri janë të papërsëritshme. Po pra, ka luajtur gjithçka, domethënë gjithçka ky njeri i cili pas ka qenë vetëm artist i merituar. Më tej pastaj edhe mjeshtër i madh i skenës, padyshim, po duket nuk ka qenë një periudhë që nuk ka qenë shumë i preferuar. Po, ka pasur është. Jemi në rolet dyta dhe ishte ka gjithë zoti sa dhe rolet e dyta ti bënte rolet para, të gjitha natyrave. Tragjike, komike, Ezopi, qinga skeçet e Ezopi, po Ezopi është Sokrati, pastaj apologjia vërtet e Sokratit, që është monodrama që me cilën ai ka marrë çmime tëra pa fund. Pra, bëhet fjalë për një humbje të madhe të shqiptarisë, domethënë një nga aktorët që njihej kudo, njihej në skenën e Shqipërisë, në skenën e Kosovës, po jo vetëm në skenat ndërkombëtare, ka marrë çmime pa fund. Besoj se ka për të pasë ceremoni shtetërore. Me siguri. Është duke zvogluar shumë kjo plejada e aktorëve kaq të pranishëm. Në fakt, shumë të kanë shkuar në qell tani, thonë janë bërë yje. Domethënë shumica e yje. Po si ishte koha Mirush? Absolutisht. Me stilin e tij tjetër, ishte shumë sportive, kështu domethënë. Mbaj mend që ishte nga liçeni shpesh erdhe në intervistën e fundit që kam me të. Po dhan poshtë zëra që ai kishte ndërruar jetë. Dhe më vjen keq që nuk do kem një intervist tjetër për ta mohuar këtë lajm. Sa mirë do ishte ta përgjenshtronim edhe këtë lajm. Por ka qenë notar për shumë dhe është zakonshëm, do të maratonat e notit Mirushit kanë qenë në kështu. U këthujen gjarje, jo vetëm për qytetën e Durrësit, po për gjithë Shqipërinë. Me gjithë e preku një smundje shumë e rëndë, të cilën ai e luftoi për vite me radhë, nuk është se u dorzua pa luftuar, por si çdo njeri në fund fare. Megjithatë, aktorët kanë një privilegj në këtë jetë që qëndrojnë përjetshëm në rolet e tyre. Filmat e tyre do shihen pas dekadash të tëra, ndoshta pas qindra vjeçarësh. E roli Braushit të Dora Ngro. Braushi është bishtjeni do të bëhet. Sakoshëm, domethënë kalon batuta origjinale të papër të çobaki aty për 2 orë në korç. Në lajmin e ndarjes nga jeta e morën vesh më atë një statusi që familjarët kishin shkruar në Facebook. U themi ngushëllime. Po, është e vërtet, në fakt e kemi kërku pak ta verifikojmë këtë lajmë, kemi argjuar goxha kohë, sepse nuk doonin të bënim i gabim, e kam përshtypjen se dhe shumë media tjera, si ne kolegë, kanë qenë dhe i në moment në fundit skeptik, sepse është abuzuar edhe erë tjetër me jetën e Mirush Kabashi, dhe më shumë prej
kolegëve, po e marrin lajmin tani nga ABC-ja. Ky është turpi i kovet që jetojmë, domethënë. Për klikime bëhen edhe këto. Kujtohet edhe Vaçezela, po edhe personazhe të tjerë i kanë dhënë për të. Madje një herë edhe për ty koleg, po që. Kjo është tjetër histori, domethënë. Faleminderit që e kujtove në këtë moment kaq të veçantë. Të shtohet jeta, çka ke? Patjetër. Kjo është arsye që jeta vazhdon, apo jo? Normal. Domethënë vazhdon jeta.